Dunet më parë, Shpëtim Nazarko, që e njifti të gjithë, ka qenë i ftuar në programin e Juli Xhokaxhiut në ABC News dhe aty kaloi kufirin. Aty bërë një shpërthim racist që mua më kapi në befasi. Nuk ishte e stilit të Nazarkos. Ishte një gjest i pastë racist, ishte një racizm brutal që nuk ka asnjë alibi. Dhe unë shpresoj që Nazarko vetë tjetë penduar shumë dhe shpresoj që të bjerë dakord me këtë që sa po unë thash. Aty në studio, teksa po flitej për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe teksa të tjerët ishin në studio, po shprehnin shqetësimin dhe frikën se zgjedhjet e ardhshme parlamentare kanë për të ngjarë zgjedhjet më parashme, në kuptimin që do ketë manipulime, do ketë kontestime, do ketë problemet e njohura që ne i dim. Ndërhyn Nazarko, merr fjalën dhe flet për minuta të tëra dhe thot gjëra që bëjnë sens, që kanë kuptim. Vetëm se në fund, ai projën e vetë psikik e mbyll me proçkën e vetë. Dhe thot, po e them me fjalët e mia, po në thelb është ajo që Nazarko ka thënë. Doni ju që ne të bëjmë zgjedhje normale? U thot atyre që ishin në studio. Është shumë e thjeshtë. Ju bëj unë një sugjerim për t'u lehtësuar punën. Merrni 3000 bythëzinj, jepeni secilit prej tyre nga 10 dollar, jepuni të gjithëve atyre detyrën për të numëruar votat dhe kaq e thjeshtë, kam për ta bërë dhe zgjidhet një herë mirë problemin shqiptar. Tani, Shpëtim Nazarko është një nga ata persona që vjen shpesh në studion tim, është në listën e njerëzve që unë kam, si thuash, i kam për parsorë dhe i kam për parasyve dhe i ftoj her pas here. Shpëtim Nazarko është edhe miku im. Mirë po, si ka thënë Aristoteli, unë Platonin e kam gjan, por të vërtetën e kam pak më shumë gjan se sa Platonin. Unë Platonin e kam ik, ka qenë e sakta, por të vërtetën e kam një mikesh më të shtrenjtë se sa Platonin. Dhe prandaj, unë nuk po nguroj, t'i them miku tim Nazarko. Nazarko e djallos, e the një gjë të pafalshme, një gjë që nuk duhet të thuhet. Ti me atë që the, ti shkove si për pragu të gjërave të lejushme në debatin dhe ligjërimin publik. Unë e di që Nazarko të kësa është duke më dëgjuar, ndoshta është kapur më befasi që unë po krye me Nazarkon, po merë me Nazarkon. Ndoshta ai është duke më nduar që pse më bën këtë muqi, ndoshta është duke më thënë që muqi po më ngul një thikë mbas shpine, sepse në shpeshherë këtë logjikë e shtjem në punë, sa herë që bëjmë kritika na merren për thika mbas shpine, dhe sa herë që bëjmë, le të themi, lëvdata të merituara për dikë, ato na merren për qoka. Dhe këtë shprehen thikë mbas shpine më përmendi 2 ditë më parë teksa po flisim telefon Alfred Caku dhe ai më tha, muç më ke befasuar, nuk e prisja nga ty, më fute një thikë pas shpine dhe ai referoi monologut tim të shkuar në provokacion e kaluar, ku unë nëpërmjet monologut u përpoqja të denoncoja absurdin, ethën dhe dalldinë konspirative që ka shpërthyer në Shqipëri në krye të së cilës është Alfred Caku. Dhe unë do të aftoj Alfred Cakun për të folur për të gjera, do të aftoj në studion e provokacjes. Po si do qoftë, për para se vinë të studio, po i them që nuk të kam gullur, Fredi, as një thikë mbas shpinë, as ty, as Nazarkos. Thjesht, kam shprehur një mos pajtimin tim në mënyrë publike, për gjera që ju i keni thënë në publik. Është gjëja më normale që mund të bëhet. Nëse ajo gjë që tha Nazarko do kështë ndodhur në një vënd tjetër normal, sepse ne nuk kemi vënd normal. Në atë vëndin tjetër normal, gjëra do rrithin ndryshe dhe Nazarko nuk do gjente vrim ku të futej. Shoqëria do ndale e tëra te ky fenomen, i racizmit i manifestuar dhe i shprehur në mënyrë kaq të qartë, kaq evidente. Dhe unë po jap një ilustrim që është freskët, është taze. Për para disa ditësh, bën vaki në të njëjtin moment në cilin Nazarko tha dhe që tha, një historian britanik me emrin David Starkey, një historian shumë i mirë britanik, një autor librash, një pjesë e cilëve janë dhe bestseller, një profesor universiteti dhe i ka pas bashkëpunime me universitetet më të mira britanike, a ishte i ftuar në një radio për të dhënë një intervistë lidhur me atë që po ndodh në botë për shkak të
për shkak të protestës dhe lëvizjes Black Lives Matter. Dhe ai aty në përpjekje për të kundërshtuar dhe për të polemizuar me ata që thonë se slavëria ka qenë një genocid, ai tha nuk është e vërtetë që slavëria ka qenë një genocid. E vërteta është që nuk ka qenë genocid, sepse kanë mbetur sa të duash njerëz të zinj të hajdreqi në Afrikë dhe në këtë botë. Unë po e përkthej të hajdreqi, po e përkthej butën, po i tha damn blacks. Tani kjo ishte një gjë e fortë, ishte një gjë edhe kjo pastërtisht raciste. Dhe në Britaninë e Madhe këtë gjë nuk ta fal njëri, nuk ja fal njëri një profesori të thotë që slavëria nuk ka qenë genocid, sepse kështu i bie që edhe Holokausti dhe gjitha ajo që ndodhi mbi kurrizën e hebrejve gjatë luftës dytë botërore nuk ishte genocid, sepse na pas ka mbetur ca hebrejnë akoma të gjallë. Përsërisë dhe njërë, në Britaninë e Madhe me njërë shpërthyen kritikat, ishën kritika të forta, dhe nuk doli qoftë edhe një njeri vetëm të mbështeste, të shprete qoftë edhe një mirë kuptim të zbet për David Starkey. Vetë kuj fundit, dolin publik dhe adoreqen për gjitha përgjësive publike, për gjitha detyre publike, nga gjitha universitetet ku punon, është të një moshë të thyrë, dhe kërkoj ndjes publike. Dhe kërkoj ndjes publike të plot. Pas një por, pas një në qofse, pa kërkuar as një alibi minimale. Dhe u tërhoq në jetën e tij private. Por kjo nuk mjaftoj, kritikat nuk pushuan, nuk reshtën. Dolën shpit botuse që kam bashkëpunuar me David Starkin, dolën universitetet ku ky kishte qenë i punësuar si profesor i brendshëm apo i jashtëm dhe bën publik njoftimin se e kishin ndërprer bashkëpunimin me historianin e njohur. Ishte gafa e vetme e jetës së tij. Po ishte aq e rëndë sa shkatroi, rrëzoi të gjithë atë që ai kishte ngritur për gjithë jetën e vet, gjatë gjithë jetës së vet. Shkatroi një karrierë brillante dhe ai sot është një njeri i vetmuar në Britaninë e Madhe, është një njeri i izoluar që të gjithë e kritikojnë. As ndjesa publike nuk vlejti. Nuk po them që ne duhet bëjmë të njëjtën gjë me Nazarkun, të kuptojmë mirë dhe e them këtë gjë jo sepse ajo që tha Nazarku është më e lehtë dhe më e falshme. Jo, absolutisht jo. Por e them këtë gjë sepse në Shqipëri kjo gjë nuk është një episod siç është në Britaninë e Madhe. Nuk është një gjë që ndodhi si padash. Këtu ndodhin gjëra të rënda sa të duash. Këtu mjedisi publik shqiptar, debati publik shqiptar që dominuar nga njerëz të cilët nuk e kanë për gjë të fyejnë, të shajnë, të shpifin, të bëjnë gjeste bullizmi, nuk e kanë për gjë të shprehin dhe të zbrazin nëpër studio televizive para gjykimeve të tyre raciste. Dhe ne kemi racizmin në gjak, ne kemi në ADN, ne të nashpësh në gisht, nuk na del gjak, ne na del racizm, është një racizm endemik që ka pushtuar gjithë shoqërinë shqiptare dhe shenja më e parë që na turpëron si shoqëri. Dhe është treguesi më i parë që na bën të kuptojmë pra pambetjen tonë biblike. Dhe po thoja që mjedisi publik shqiptar është i dominuar nga njerëz të tillë dhe paragjykimet raciste janë njëra gjë, po janë njerëz të tjerë shprehin sa duash paragjykime të natyrave të tjera, paragjykime mizogjenike, paragjykime homofobike. Janë njerëz të tjerë që demonstrojnë në çdo çast, nga mëngjesi deri në mëngjesin tjetër, nëpër mjediset publike, demonstrojnë që në kohë kanë vetgjyqësinë apo kanë paragjykime shovene, nacionaliste e tjera e tjera. Prandaj Nazarko është, kjo është alibia e madhe e Nazarkos. Dhe gjithë atyre që shprehen në format të tilla, në mjediset publik, në debatin publik. Në fund monologut duhet të themi gjë. Sigur ne të mos kishim asnjë lloj kontakti me botën me ngjyrë, edhe sigur ne të mos kishim mes nesh njerëz me ngjyrë, ne do duhet të bëjmë dakord që racizmi është një gjë e gabuar. Absolutisht e gabuar për të menduar dhe për të shprehur. Është një gjë e dëmshme, e dënueshme, e fajshme. Është çedukative, është poshtëruese. Racizmi i shprehur në këtë farë feje, në këtë farë mënyrë, na bën ne të mendojmë, ose bën një pjesë të shoqërisë mendojë, që shoqëria se cilës ata i përkasin, në të vërtet
Nuk u përket atyre, i përket shekullit 13, ndoshta edhe shekullit 18, apo shekullit të më parshëm. E bën një pjesë të shoqërisë mendoj që vendet të cilit ata i përkasin, është, nuk është gjithë tjetër, vetëm një zgjoç i pist, i ndyr, një zgjoç i largët, një hinterland i larguar prej qytetërimit, prej pjesës tjetër të botës, pas një pikë kontakti me këtë qytetërim. Lëre këtë, por ne kemi dhe njerëz të tjerë. Bota me ngjyrë është pjesë e botës tonë. Ne kemi pakicat rome, kemi pakicat egjiptiane. Ne kemi përveç të tjerë dhe qindra shqiptarë që pas vitit 90 kanë ikur në vende të tjera, ku kanë rënë kontakt me njerëz me ngjyrë dhe me ta kanë ndërtuar marrëdhënie të gjata, marrëdhënie solide, kanë ndërtuar edhe familje, janë me qindra shqiptarë. Madje janë më shumë se sa kaq. Unë kam një të njohurën time, sa për një ilustrim tjetër tani në fund monologut, ajo ka shkuar në Amerikë përpara më shumë se 20 vitesh, atje një nga gjërat e para që njohi, gjërat më thonjca, ishte një djalë me ngjyrë, një djalë për kokë të djalit, një djalë për tapir në kupë. Unë e kam njohur, e kam takuar në Tiranë. Dhe ajo u lidh me atë djalë, ndërtoi një marrëdhënie të fortë dhe u martuan. Kanë 3 fëmijë dhe fëmijët e saj nga pamja anojnë nga babai. Janë 3 fëmijë me ngjyrë, janë 3 fëmijë fantastik. Pjesë e një familje fantastike. Mirë pas saj vajze, i ndodhi një gjë të mërshme. Për gati 15 vjetë me radhë, prindrit e saj në Tiranë nuk donin të ashinin, nuk donin të atakonin, nuk kishin as kureshtjen minimale për takuar dhe nipri dhe mbesat e tyre, sepse ishin me ngjyrë. Dhe ajo vajzë, ajo vinde këtu, për 15 vjetë me radhë, takon dhe zdo njëri tjetër, por nuk mund takon dhe prindrit e saj. Dhe fëmijët e saj nuk mund takonin gjyshit e tyre. Pse? Sepse ata ishin ratë superiore, ata ishin të bardhë dhe nuk mund të takonin njerëz që nuk ishin të bardhë. Është gjë e turpshme. Ata tani e ka marrë veshë, tani shpresoj që mos e dëgjojnë monologun tim sepse nuk do doja që t'i bëja të ndiheshin keq. Ata e kanë marrë veshë, ata janë shtruar, me sa duket kanë filluar të hapin trurin dhe ky është një lajm i bukur dhe kanë rivendosur komunikimin me vajzën e tyre dhe me niprit dhe mbesat e tyre që janë shumë të ndryshëm, të mërësisht të ndryshëm, fatalisht të ndryshëm. Më shpresoj që këtë monologun tim të dëgjoj dhe ajo e njohura ime që është në Amerikë dhe unë e përshëndes atë dhe familjen e saj. Përshëndes edhe Nazarkun me qera fjala, kritika ime ishte një kritike bërë në bona fide. Ky ishte monologu im për sonte. Dhe tani, e të fillojmë.